Bashkia Lezhë ka rikthyrë çmimin letrar mbar kombëtar Azef Blumi si një moment i ndërimit të veprës dhe jetës së tij. Kryetari i bashkisë Pierre Ndreu theksoi se është një çmim i risjell sërish përballë opinionit publik lezhian dhe gjithë botuesve të Shqipërisë dhe zonave shqiptare me synim forcimin atyre mesazheve që Azef Blumi ka shkruar në veprat e tij. Bashkia Lezhë e ka rikthyrë nga komuna Shëngjin mungesën e këtij konkursi. Dhe sot shof me shumë mersi se këtë konkurs nga vitin vit po merë për masa akoma më të mba, mini pjesmare, akoma më cilësore, më të shumët, me personalitete akoma më të mbejt të artit dhe të kulturës që ka nga të rëgon ne që jemi në rrugën e duhur. Për shëndeti këtë event letrar, drejtoresha Qendrës Kombëtare të Librit dhe Leximit Alda Bardhyli. Do t'ju uroj sukses të gjithë të autorëve që kanë marrë pjesë në këtë konkurs, jo vetëm fituesve, të cilët më sipresim që t'i shohim, por gjithë ata që i kanë besuar dhe do t'i besojnë dhe do shkrijnë librat e tyre të botuara në vitet e këtij konkursi. Në gjithë krijimet e paraqitura nga 27 autorë, botimet më të mira në prozë, publicistik dhe memoristik u zgjodhën dhe vlerësuan nga juria me kryetar shkrimtarën Flutur Açka dhe antar Tonin Çobani dhe Arben Prandi. Me çmim Azef Blumi në prozë u vlerësua shkrimtari Andreas Duçi me librin e tij Nebes të tatuazhit tënd. Në publicistik Eleni Laperi me librin Kol Idromeno, themeluesi i artit shqiptar, dhe në memoristik Xhahid Bushati me librin Piklina.